Në shkollën e mesme profesionale Ismail Dumoshin obile që janë shtuar edhe dy klasë në drejtimet energjetik dhe ekonomi, edhe pse me konkurs ishte para par vetëm nga një klasë në këto dy drejtime. Mehmet Krasniqi, shefi grupit asambleistëve të LDK-s dhe ish kryetari Obiliqit, shtimin e klasave e konsideron të papranueshëm. Drejtoria komunale dhe drejtori shkollës atje nuk kanë duke mos rishpall fare më konkurs. Konkursi para pra ka qenë vetëm për një paralele në ekonomi dhe energjetik. Këta pa konkurs pasues e kanë themelu edhe nga një paralele në drejtimin e ekonomisë dhe energjetikës. Për neve si opozit, është absurde dhe papranueshme. Recep Zeka, një zyrtar i drejtorisë së arsimit në komunën e Obiliqit, tha se klasat e Ismail Dumoshit janë shtuar, nga se drejtoria nuk dëshiron t'i lënë nxënësit në rrugë. Po me kërkesat në nxënësve, veç një parim do të më unisë që nuk ka komunë për me lënë nxënës në rrugë. Edhe tash, na pa tjetër i kemi marrë, edhe mës me cenu drejtën e tyne, ka qenë interesi në nxënësit, kërkesja në nxënësit që ajtë të regjistruat në profilin energjetik edhe në kontabilitet, në banka dhe financa realisht. Sahid Zeqiri, drejtori shkollës Ismail Dumoshi, shpjegoi se dy klasat janë shtuar për shkak të interesimit të madh të nxënësve për këto drejtime. Interesimi i nxënësve është shumë i madh në këto dy drejtime, për atë edhe kemi shkuar me kërkesë që t'i kemi nga dy klasë në këto drejtime, në ekonomi edhe në energjetik. Dhe fatbarsisht, në të gjitha këto dy degë, në të gjitha klasë e kam parafërsisht numrin maksimal me nga 35 nxënës. Por Mehmet Krasniqi insiston se është dashur të hapi konkurs për klasat shtesë në këtë shkollë. Dhe në rrasin konkret të kemi të bëjmë me një shkelje procedurave, sepse, si pasoj logike si kanë vepru ata, mund mos t'hapet konkurs fare, ti mund kryen vetë me themelu paralele, ftojnë nxënës atinin klasë, kjo i bjene njëta gjë. Për çdo veprim të tillë duhet institucioni i konkursit, sepse përcakton procedura ligjore, që në rrasin konkret ta i kanë shkelë.